Buri i shtyn zonjën jashtë avionit, kur nis fluturimi, e sheh duke dal nga banjo. Një burr e pengon një zonjë të moshuar të hip në aeroplan dhe e shtyn atë. Por gjatë fluturimit, kur e sheh atë duke dal nga banja, zemra i re fort me atë që ajo thot, duke e bërë t'i bjerë të fikët. Ishte një ditë normale, si çdo tjetër, në aeroportin ndërkombëtar të New Yorkut. Johnny, një burr 37 vjeçar me një shprehje të gjallë, ishte në radhë për të hipur në një fluturim për në Kaliforni. Ngutja dhe nxitimi nuk mund ta shuanin gëzimin e tij për të vizituar sërish familjen dhe për të shijuar plazhet me diell të rajonit. I humbur në mendime për ditën e relaksimit në vazhdim, ai mezi i vuri re njerëzit përreth tij, ndërsa imagjinonte diellin e ngrohtë dhe valët freskuese. Pasti në radhë u shfaq një grua e moshuar. Sapo Johnny hodhi syt mbi të, ju kujtua një moment i çuditshëm që kishte parë pak më parë pranë tualetit të aeroportit. Ai ishte ulur në një stol, duke pritur të hipte, kur dëgjoi një bisedë të dyshimt. Zonja, e cila tani ishte pas tij në radhë, po fliste në telefon, por fjalët e saj e bën të ngri. Askush nuk do të dyshues për një grua të moshuar si unë. Ju mund të jeni të qetë, shef. Paisja është këtu. Ha,